Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Të nderuar miq, kemi ardhur në një cikël të ri të emisioneve tona. Në rrugën tonë drejt Allahut do trajtojmë dhe rëndësinë e veprave të mira. Mbasi folëm për vetë llogaritjen për 4 emisione rresht, jemi kë rëndësia e veprave të mira. Shpesh dëgjojmë që thon zemrën e kam të pastër. Nuk ka rëndësi çfarë vepre bëj. A është vërtet kjo fjalë në vendin e duhur? A duhet të themi thjesht kam zemrën e pastër dhe kaq? Çfarë rëndësie kanë veprat në rrugën tonë drejt Allahut, në besimin tonë? Këto vepra, a kanë shije? Kemi dëgjuar se kanë shije. Por, dhe cila është e organ shisa e të shijuarit të veprave të mira? Duhet i urrejmë veprat e këqija, apo të largohemi prej tyre? Këto pyetje do të jenë në fokusin e bisedës sonë të sotshme me hoxhën e nderuar Enis Rama. Por para se kalojmë në studio, le të ndjekim një përshkrim poetik të lexuar nga kolegu Jon Bujarisma dhe kthehemi në studio. Vetën qortoj kur dëgjoj fjalë të mëdha. Dëgjoj fjalë të mëdha nga njerëz të vegjël. Dëgjoj për drejtuesin e udhërfyesin e vardhësve. Dëgjoj për zemrën, princin e lumturisë. Zemra, kjo krijesë delikate. Kjo krijesë që shpejt e ndron pamjen e saj. Ajo është një pupël në shkretëtir, që hera e kthen majtas se djathas. Ajo rvatet për të gjetë rrugën e saj në shkretëtir, por krijuesi i saj e drejton si të doj. Dëgjoj kur thon zemrën e kam të pastër. Falu sa të duash. Por si zemra ime, s'ka. Rëndësi ka që të kesh zemrën e mirë. E qërtoj vetën time që kam vite që dua të kem zemrën e mirë. E po vazhdoj të punoj të kem një zemrë të mirë. Po si është zemra e mirë? Kush duhet të gjikonte për të? Zemrat, nëse i shohim, janë të gjitha njësoj. Ato janë të kuqe dhe gjakur rjedhë në brendësinë e tyre. Duke menduar e medituar për këto zemrë të pastra, mendoj për këtë zemrë të mirë. Mu kujtuan fjalët e poetit kur tha, çdo kush pretendon se e don Lejlën, por Lejla nuk duhet me fjalë. Lejlën e deshi a i që qmendi pasaj. Sa e mirë e thënë, zemrën e mirë e ka a i që në thedhësin e saj mbjell njohje e dashuri për krijuesin e saj. Krijuesin e qiejve të tokës, krijuesin e zemrave. Një zemrë e mirë është ajo që urdhëron ushtarët e vet të binden dashurisë së Allahut. Ajo që urdhëron që çdo vepër të shijohet me shijen e saj të ëmbël. Një zemrë e mirë, me punë të mira, me vepra të mira që nënshtrojnë malet e ndriçojnë shtigjet e vështirësisë. Ato gjunjezojnë çdo knaci para knacisë së besimit. Veprat e mira e bëjnë një zemër të mirë. Veprat janë ato që pastrojnë, janë ato që zbukurojnë. Mos u gënjeo njëri që ke zemër të mirë. Mos u mashtro për asnjë moment, vetëm me një dëshirë fallca. Por vërtetoje e zbukuroje këtë ndjenjë të brendshme me vepra të mira. Pastro besimin tënd. Falu e shlyej obligimin ndaj krijuesit të kësaj zemre, ndaj dashurisë që ke për Allah. Mos u thuaj of atyre që të rritën. Prindërve të dashur, buzëqeshi vllajt tënd. Largoi pengesat nga rruga. Këto janë perlat e zemrës sate. Këto e bëjnë atë të shëndosh e përgëzojnë me fjalën e Allahut. Atë ditë nuk bën dobi pasuria e fëmia, vetëm ai që vjen me zemër të shëndosh. Të nderuar miq, kemi ardhur në studio për të vazhduar bisedën që anoncuam pak më sipër mbas përshkrimit poetik që ndoqëm dhe mbas të leximit të herpashershëm nga kolegu Jon Bujarisma
Kthehemi në studio për të vazhduar bisedën tonë mbi rëndësinë që kanë veprat e mira. Hoxh, mirë se erdhe. Allah nderoft. Mirë se ti, Allah shpërbleft. Shpesh hoxh në ndosë mos mbas 4 javë që folëm rresht për llogaritjen e vetvetes. Mendoj që përfituam shumë dhe por qillon që kemi sa njerëz që thon unë e llogaritë vetën time dhe shoh që zemrën e kam të pastër. Nuk i bëj dëm kujt. S'kam pse bëj vepra të mira, s'kam për çelëj gjunahe domethënë. Duke u nisur nga ky lloj fenomeni që ndodh zakonisht, më thënë, dhe dëgjojmë her pas here, ndim që çfarë rëndësie kanë veprat e mira. Bismillahirrahmanirrahim. Falënderoj Allahun azza wa jall për të mira që na i ka dhënë. Ndërsa sa i përket kësaj pyetje, është padyshim një dilemë që për shumë njerëz është një sfidë pa të kalueshme. Ata mendojnë se kanë të kaluar këtë problem, po ata mbetin në vend numërim dhe vazhdojnë ta bëjnë të njëjtin gabim kur të mendojnë se zemra mund të jetë e pastër pa vepra të mira. Zemra është vendi i besimit. Atje besimi zëvend, atje ai e bën qerdhën e tij. Dhe qendra e kontrollës së gjymtyrëve është mu nga zemra. Në qoftë se këtë zemër është pushteti në dorën e besimit ndaj Allahut azza xal, atëherë edhe gjymtyrët të jenë ushtar të denjë të këtij besimi. Dietarët islam kur kanë folur për besimin, se çka është besimi, nga se ky term padyshim se ka pasur ndryshime të shumta gjatë historisë dhe ka bërë që të dalin edhe fraksione të ndryshme të cilat kanë përfaqësuar, them kështu kushtimisht, qendrimin islam për besimin. Por që gjitha këto qendrime nuk kanë qenë të ndërtuara në argumentet e faktet e shëndoshat e shëriatit. Prandaj pasues të denjë të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, të ashabëve, ata që njihen si ehli sunne wal jamaa, ata e kanë definuar imanin një definim i cili nuk përputhet shumë sot me atë që njerëzit e kanë të njohur besimin. Nga se për njerëz besimi sot është një deklarim gojor, një pretendim i mbushur me dëshira dhe qefe për qenë besimtar, por ju edhe i përcjellur me vepra konkrete dhe zbatim praktik të asoj që Allah Gjellore e ka kërkuar nga ni. Andaj djetarës dhe më kur e definojnë, djetarët e ehlisun e vëlgjema, kur e definojnë imanin, besimin thonë, se imani është kaul u amel, është fjal dhe është vepër. Me fjal zakonisht kanë përslim dijen, të dish atë me qëka të kanë kërku shëriati, dhe pastaj pjesa e dytë zbatim i kësaj dije. Ndërsa kur flasin do të thotë për veprën, ata thonë se vepra, për veprë është për qëllim vepra e zemrës dhe vepra e gjymtyrës. Nga se zemra vepron dhe vepra e zemrës është dashuria ndaj Allahut azza wajel. Vepra e zemrës është të shpresuar në Allahun xhel leuara, të mbështetur në të, e veprat e tjera të shumta të zemrës që janë bazike dhe themelore. Dhe veprat e gjymtyrëve që janë pjesë përbërëse e imanit. Sikur është namazi, agjerimi, zëqati, haqi, e obligimi tjera fetare praktike. Në qovëzë të shumë që shkurtimisht ta kuptojmë pozicionin e veprës për balë imanit, atër mund të temi se është element përmbajtësor i imanit, pa cili nuk qëndrën imanit. Andë njëri cili nuk bën veprat mira, asë një vepr të mirë nuk e kryen, nuk është mund të të pësa e gjithon kë njëri, nuk jemi tash në kërkim të njëriut e gjithon. Ne jemi duke përmendur rregull. Dhe rregulli nuk duhet të jetë i kurzuar me ekzistimin praktik të ti. Është rregull dhe mund të mos jetë për shembull rregull që është ekzistent me një kohë, por nuk do të thotë se nuk do të jetë ekzistent në kohën tjetër. Nëse dikush gjen e konteston, po ku ka njerëz që nuk bën punë mira? Nuk themi aq nuk ka njerëz, ne nuk mirë me çfarë bën njerëz, ne mirë me rregull. Dhe rregulli thotë se vepra është kusht themelor i besimit. Dhe një njëri i cili nuk kryn vepra, asë një vepër nuk e kryn, për hirtë Allah, kjo është kushti parë. Dhe i dytë nuk e kryn si rezultat i zbatimit të urdhët e Allahut azza wajel, atër themi se kjo njëri nuk mund tjetë besimtar. Nga se mos reflektimi praktik në pjesën e jashtme të qenjës e ti, nënkupton edhe mos ekzistimin e iman edhe në pjesën e brendshme të ti. Edhe kjo është e kurzuar dhe lidhur me zveti, andaj nuk ka mundësi që të ketë iman në zemër. Nuk qysh ka mundësi me pas për shembull dashurinë ndaj Allahut azhën në zemër, frikë ndaj Allahut xhelahu ala, respekt ndaj Zotit, shpresë në problemet e tij. Gjitha këto të jenë në zemër, apo që veprat e zemrës, që nuk kupton zemrën e pastër, e pastaj të gjitha këto mos të jenë të fuqishme për të lëvizur spaku një për shembull
gjymtyrat për televizion drejt një vepre të caktuar. Andaj, vepra është e rëndësishme dhe nuk duhet ne të shikojmë se gjatë logaritjes, për shembull, a kam zemrën ime, a se kam zemrën ime. Nuk është kjo çështje logaritjes. Nuk është kjo roli i vetë logaritjes. Roli i vetë logaritjes është se si qëndroj unë në të gjitha ato mejdanet dhe rrafshë dhe fushë që ka kërkuar Allahu t'i jap në rrafshin e zemrës, gjuhës dhe gjymtyrës. Atë vim ke pjesa e veprave, hoç. Do thënë meqense do flasim që veprat e mira janë ato që burojnë nga zemra. Në një besim që ka robin zemrën, do bëjmë veprat e mira. Po. Si ndahen veprat? Ku mund themi që kjo është vepër e mirë apo nuk është apo duhet apo s'duhet? Në nesër duhet ta kuptojmë se çdo veprë që njeriu e bën mund të gjykohet si vepër e mirë dhe mund të gjykohet si vepër e keqe. Pastaj gjykimi është relativ. Njerëzit, për shembull, përdorin kritere të ndryshme për vlerësuar një vepër që është e mirë apo që është e keqe. Dhe këtu ata gabojnë kur përdorin për shembull kritere personale ose të burimeve të tjera për vlerësuar një vepër është e mirë është e keqe. Taj mendon se kjo vepër është e mirë, dhe rëndim është unë jam duke bërë mirë. Por kjo është sipas tekeve të tij personale, jo sipas vlerësimit fetar dhe shëretik. Andaj në esencë po, veprimi ndodh në veprim ose vepër e mirë dhe vepër e keqe. Mirë po. Kur një vepër është e mirë, nuk duhet ne tash të marrim pyetësor dhe ta shpëndajmë në popull, dhe ata tash na tregojnë që është një vepër mirë. Jo. Ne duhet të referohemi Kur'anit. Si e ka definuar Kur'ani veprën e mirë? Që të shikojmë pastaj në bazë të këtij definimi a bëjmë ne punë mirë apo jo. Andaj ne duhet që ta kuptojmë se ka vepra të mira dhe ka vepra të këqija. Dhe ajo që duhet ta bëjmë është vepra e mirë, nga se kuptuam se është pjesë e imanit. Apo tash për ta llogaritur veten tonë se a bëjmë ne punë mira apo duhet që të vlerësojmë veprat tona në kuadër të asaj që Kur'ani e ka quajtur vepra e mirë. Nga se Allahu xhallahu thot innal ladina amanu wa amilus salihat. Ata që besojnë dhe nuk ka thënë Allahu veprojnë, por e ka cilësuar këtë vepër me një cilësi të rëndësishme për neve, ka thënë amilu salihat, bëjnë vepra të mira, andaj vepra duhet të jetë vepër e mirë, përndryshe nuk pranohet, përndryshe nuk shpërblet, përndryshe nuk konsiderohet dhe nuk logaritet, do të thotë pjesë e ati imani, pjesë ati besimi që ne po flasim për ta. Në qovë se tash dhe shumë të futemi në detalet e kësaj, kur është një vepër e mirë, thejme është një vepër e mirë, atër kur i presën dikush, si kurse Allah Gjallahu Ala ka thonë, e ledhi khalaqa l-mauta, wal hajata, e li jebluakum, e jukum, ahsanu amela. A është i cili ka kryuar, dheke dhe jetën, për t'ju spërvuar juve, se cili nga ju është më vepër mirë. Nërse Allah Gjallahu Hu, këtë vepër mirë e ka qërsuar dhe e ka detehizuar në fund të surës Kaf. Ku Allah Azu Gjallahu thot, fëmën kanë i erëgju liqa rabbihi, فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعباده ربه احد. Ai që shpreson që takohet me Allahun nesër. Ky shpresim kuptim pozitiv, që del faqebart, shpërblet tek Allahu xhallahu ala, ai që beson dhe ka bindje se do të llogaritet tek Allahu xhallahu ala për veprat e tij, ky duhet të bëj punë të mira. E cila është puna e mirë? Që të jetë në rrugën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Të jetë e sinqert për hir të Allahu xhallahu ala. Prandaj kjo është vepra e mirë, sikur se ka thënë Fudhal ibn Iyad rahimuhullah, kur e ka definuar veprën e mirë, ka thonë, akhlesuhu o asvëbu. Aja që është e sinqert, për hirë të Allahot azhjel. Do të thotë motivi shtytës. Apo, aja që më bënd të kry këtë vepër, nuk është kërkuarit e pozitët e njerëzit, lavdat të njerëzve, nuk është për shambull të shpëtuarit nga fjolët e njerëzve, nga akuzit, nuk është kjo. Aja që më ka motivuar, më ka shtyrë të bëj këtë punë, është për hirë të Allahot. Kjo është kushti i parë. Dhe kushti i dytë është, që kjo vepër tet e legjitimuar si vepër e mirë nga ana e ligjvendësit. E ligjvendësi është Kurani dhe Suneti i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Prandaj çdo vepër e mirë që ne duhet ta bëjmë vepër mirë, duhet që ta presim kushtin e parë dhe kushtin e dytë. Të jetë e sinqert për hir të Allahut, apo dhe të jetë si vepër e legjitimuar nga ana e ligjvendësit. Do të thotë sikurse po. Se ne jemi duke kryer në kohën e duhur, jemi duke kryer në mënyrën e duhur, jemi duke kryer në sasinë e duhur të kërkuar. Gjitha këtu janë komponentet që e përbëjnë veprën e mirë. Kemi thënë që a duhet të jetë vepra qëllim apo mjet? Si përbesimtari. Po, vepra në esencë, është kërkesë hyjnore nga ana e robit që duhet ta kryej përballë Zotit të tij. Mirë, po nuk përfundon këtu udhëtimi i njeriu në rrugën e drejtë Allahut azza wa jalla. Andaj nuk duhet ta kuptojmë veprën e mirë si një akt
që pasat kryet përfundon lidhjen me të. Unë e kryva në qofë se për shambull e marëm namazin. Namazin plëson të dy kushet, për hirtë Allahut është, dhe është ilegjitimuar nga se ka kërkuar Allahu Gjallewala dhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Mirë, kur unë e përfundoj namazin, a përfundon lidhjen me këtë vepër, apo ka ende rrugtim që duhet ta bëj së bashku me këtë vepër? Këtu është keq kuptimi që ndodhet shumë musliman. Shumë nga muslimanë mendojnë se ajo që duhet të bëhet nga natyra është të kryet vepra. Të bëhet vepra. Dhe kaq. Dhe kaq. Pastaj jam i lirë që të vazhdoj veprën time për shembull jetësore në aspekte të tjera të jetës sime ashtu sikur se ndua. Jo. Vepra në bazë të këtij kuptimi, nëse i qasim nga ky kënd, është mjet. Nuk është qëllim final që posa ta kesh përfunduar të mendosh se misioni të ka përfunduar. Jo. Nga sa Allahu xhelleu ala në Kur'an, në shumë raste kur flet për veprat e mira, apo i përmend në kontekst të të qendrit mjet, jo qëllim. Nga se pas përmendjes së veprave, Allahu xhelleu ala përmend qëllimin që synohet të realizohet përmes kësaj vepre. Prandaj kemi për namazin, Allahu xhelleu ala thot: "Wa iqimis salata li dhikri." Dhe fal namazin që të më kujtosh mua, mos harrosh Allahun xhelleu ala. Andaj nëse ne pas namazit e harrojmë Allahun, atë nuk e realizojmë qëllimin. Nuk e realizojmë qëllimin. Ose Allahu thot: "Innas salata tanha anil fahsha'i wal munkar." Se namazi vërtet ndalon, largon njerin nga punët e këqija, nga punët e irrituara, të pamoralshme, të ndyta e kështu me radhë. Pa i shikoj ka përmend namazin dhe ka përmend qëllimin. Që nuk kupton se namazi në këtë rast është mjet. Ose Allahu xhelleu ala kur thot për agjerimin, la'allakum tattaqun, që t'jeni më të devotshëm. Që agjerimi është vetëm një kryerje mekanike, rutine e një vepre caktuar, po nuk realizohet ky qëllim, atë padyshim se vepra e mirë nuk është duke nuk kemi në raport mirë me veprën e mirë. Se kemi kuptuar siç duhet. Nuk e kemi kuptuar siç duhet. Prandaj thash duhet ta kuptojmë pozitën e veprës përballë imanit, pastaj të kuptojmë se çka është vepra e mirë dhe e tretë ta kuptojmë sikur që përmend vepra e mirë ku bën pjesë tek mjetet të qëllimit dhe pastaj të shikojmë se çfarë duhet të bëjmë këtë vepër. Atë vim të themi atë, çfarë vende pozitive kanë në jetën e besimtarit, në jetën tonë kjo vepër? A ka vende pozitive? Kjo vepër do të thotë ka për vepra e mirë. Po, vepra e mirë ka për qëllim. Ka për qëllim që besimtarit të t'ia sill dy gjëra kryesore. E para, ta shpijë në qëllim të caktuar dhe ta bëjë që të ndinë për hetime të caktuara. Këto dyja duhet të jenë për qëllim. Nga do të thotë të shko ajo të përdoret si mjet që të shpije ty deri tek një qëllim i caktuar, kjo e para. Dhe e dyta, përgjat rrugtimit tënd deri në qëllimin e caktuar, duhet të ndish pritimet e caktuara. Që të rendosh se sa do të ke qëllim. Po, por nuk shkon tek qëllimi. Ajo që të mban ty gjallë dhe gjithmonë të përqendruar drejt qëllimit të caktuar dhe të gjallë dhe të fuqishëm është pritimi. Dhe këtij pritimi dietart ja kanë dhënë, do të thotë, në emërtime të ndryshme. Mirë, po mund të quhet kënaqësia e adhurimit, pritimi i këndshëm, lezeti që ndin njëri gjatë adhurimit, shija e adhurimeve. Gjitha këto njerëz ndoshta nuk i kuptojnë se a ka mundësi të ketë adhurimi e kështu me radhë, por gjitha këto janë ato pritime që dietori i kanë përmendur se duhet të ndihen përgjatë rrugtimit tonë drejt qëllimit që e bëjmë të hipur në mjetin e veprës së mirë. Atë le të futemi këto lloj shije, shija, më thën përjetimi, si mund të ndodhim, më thën me një besimtar, çfarë kemi transmetuar nga të paratën, ata janë shumë më mirë që na sjellin në përjetimet e besimit të tyre. Po, ose veprat e tyre. Kur flasim për përjetimin e adhurimit, padyshim se në këtë rast më së miri mund të shërbejmë me hadithin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. I cili në disa raste na jep sinjale të qarta se adhurimi ka shije, namazi ka shije, dhikri ka shije, agjerimi ka shije të posaçme. Dhe kjo shije përbën atë pjesën e këndshme të pritimit besimtarit gjatë shoqërimit tim me këtë adhurim. Për shembull, thotë pejgamberi, dhaqa ta'mel iman, men radhiya billahi rabban wa bil islami dinan wa bi muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Shikoj, thotë këtu e ka shijuar, dhaqa, e ka shijuar shijen e imanit. Imani ka shije, do të thotë. Do të shijon shije. Po e ka shijon, po e shijon, tamam sikurse me gjuhë. Andaj shqisa e shijuarit tek njëri është për shembull gjuha.
Po, por e tek adhurimi është një shqisë të tre posaqme, që shërbehemi me te për shiuar e mbërësirën e adhurime. Por e rëndësishme, pare se dojmë tek mjeti kësaj dhe shishijut, duhet të kuptojmë këtë, se adhurimet kanë shije. Pejgamberi më thotë, thalathun min kun në fihi, wajed e bihin në halawet e iman. Tri gjera të kur gjindën, e ka gjetur për mes tyne e mbërësirën e imanit. Në imanit, në përmanë që ka mërësi. Po, këtu, a, herë në parë përmanë se ka shia, të ashtot se është e ëmbël. Për në gjitha këtu jepë në kuptu, se veprë e mirë, që është pjesë përbërse e imanit, është një ushqim me shia të posaqme, që përjetohet për mes një shqizet të posaqme, dhe e cila pasaj ka ndikim të posaqme për të në shpia dhe të qëlimit saktuar. Atër, ne të ndonë të patet që ne të shiojmë, ndryshe nuk përfundojmë kë qëllim jonë, duhet të shiojmë të besim, të ka shiojmë amë. Pa dyshim, për dyshe, atërë mund të nashfaqen smundje të ndryshme, si kurse smundje plokshtis, smundje braktisës, që janë smundje do të që e shoqrojnë një rion, fatkecisht, një në kse bote dhe e bënë që pastaj të braktis veprat, ose të zbet intensiteti kryesë të tyre, ose kvaliteti tyre të bije, kështë më rrë. Para se futemi kënaqësit për jetimin thënë dhe konceptet e tyre, një shembull konkret hoc shkurt dhe ne kalojmë pas në pjesën e dytë të përjetimit të shijes së besimit. Po, të shumta janë këto përjetime që mund të përmenden që të parët tani i kanë shijuar dhe i kanë përjetuar. Mirë, po mund të përmendim këto për shembull se ata e kanë konsideruar si lloj ushqimi këtë. Tamam, sikur që ne e konsiderojmë ushqimin bazë për të forcuar, për të fituar fuqi, për të fituar pastaj edhe energjitë mjaftueshme për të vazhduar me aktivitetet jetësore kështu më radh. Andaj ata pikërisht kështu e kanë kuptuar dhe kështu e kanë ndier nevojën për adhurim. Prandaj sikur se thotë Ibn Qayyim rahimullah, thotë shpesh herë ndodhte që Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimullah qëndronte për shembull i ulur pas namazit sabat kohë të gjatë duke përmendur Allahun azza xal. Mani nganjëherë thua se deri para namazit drekës ose orë të tëra duke qëndruar një vend duke përmend Allahun te bareku te ala. Dhe i është thënë për arsyeën e kësaj, ka thënë, "Kjo është ushqimi im. Nëse nuk e marr, thot, rënohet fuqia ime. Apo bie energjia, nuk do të kem fuqi për vazhduar më tutje." A shikoj kë pikë kështu ka kuptuar, sikur se ne për shembull, ku nuk ngrim bukë. Po, ne ndim automatizëm ndim se trupi ka filluar të lodhet. Nuk ka energji më të përshkuar përpara, ndim. Mi po kur braktis në një dhëm të caktuar, e ndim në kët. Kto është problemi? Ata e kanë dhier kët. Ata e kanë dhier edhe mungesën, por e kanë dhier edhe kur ka qenë prezant edhe ekzistent adhurimin ndaj Allahu xhallahu ala. Edhe kur janë ngopur me këtë dhe kur kanë qenë mallë. Ne kemi kë pjesa e dytë, inshallah. Atëherë pas të kemi kë pjesa e dytë, do kalojmë në opinionet që marrim në terren nga njerëzit për të parë konceptet e këtyre që folëm pak më sipër. أشرف الأعراب والعجم خير من يمشي على قدمه باسط المعروف جامعة صاحب الإحسان والكرم لله قاطبة صادق الأقوال والكلم خبيت بالنور طينته هوج po flisnim ke pjesa e shijuarit. Tham që shisa e shijuarit është të ushqimit është gjuha. Ke shisa e shqyur të veprës, dhe ne e cilësojmë dhe ëmbëlsin që është ëmbël. Cile është kjo shqisa? Në fillim është ime duke folë për për shijen e besimit. Po, dhe ime duke folë për shijen e veprat mira. Në qofë se ime duke folë për këtë, atërë duhet të shikojmë se ku qëndrën besimit, ku qëndrën vepra mirë. Në qofë se për shambull, opëson, dëshëm me shiju shijen e një ushqimi të caktuar. Ka kalën ai ushqim? Në gjuhë. Apo, andaj përderisa kalon nga gjuha, apo gjuha është e para që e përjeton shijen e atij ushqimi.
Mirë, kur kemi të bëjmë me besimin dhe vepër mirë, fillimish, ku ka lënë? Ka lënë ka zemrë. Ka lënë ka zemrë, nga se vendi i besimit është zemrë. Si kur se kemi qerdhja e besimit është zemrë. Aty është i stacionuar besimit. Dhe prej aty vepran pastaj dhe derdhet atë të gjymëtyre tjera. Prandaj, në qovë se zemrë është e shëndosh, apo, për aqë sa është e shëndosh, për aqë do të prejton në mbëlsin e adhurimeve. Prandaj, këtu e kemi një fjallë, kësha pas dhe shqit me përtmen një citat të Ibn Rajab el-Hambeli, rahimuhullah, i cili do të tëtë në komentimin e ditë dhe që ka merët, se ka shi, ka, aj, tri gjera kush i ka, ka shjene mbëlsin e imanit. Thot, imani ka mbëlsin dhe ka shije. Dhe kjo shije, thot, ndihet me zemrë. Ashtu si kurse ndihet dhe shijohet shija mbëlsira e ushqimeve dhe pijeve me gjuhë. Thot, nga se imani është ushqimi i zemrës dhe fuqia ti dhe furnizimi ti, si kur që ushqimi dhe pije janë, thot, fuqia dhe energjia e trupit. Andaj, thot, si kur që trupi nuk ka mundësi ta përjeton tërsisht, apo dhe pjesërisht, mbëlsirin e ushqimeve në qovë së është ismut, gjithashtu edhe zemra privohet nga përjetimi i këndshëm dhe nga shija e ëmbël e adhurimeve në qovë së është ismur. Ma dje nga një herë, si kur që vazhdan më matutja, do të Ibn Rajabi, rahimullah, nga një herë ndodhë që njeri ju për shkak të smundjes, edhe ato që është e ëmbël i duket e hidhur. Po. Jo pse ajo është e hidhur? Sepse ai është i smur. Por ai është i smur. Prandaj në esencë kjo është një përfundim i mrekullueshëm që duhet ta kuptojmë vetëm të bindur te. Përfundimi që na sill hadithi, në fjalët e ulemave, se çdo adhurim bart me vete ëmbëlsinë caktuar. Sa herë që ne nuk e ndim këtë dhe nuk e shijojmë këtë ëmbëlsirë, apo kjo ka të bëjë atër me automatizëm, me ndonjë një smundje eventuale në zemër tonë që na privon nga qëhuar e kësaj mbësire. Thënë, këtu më dhe vullën në asaj pyetjes që bëra në fillim, Hoxha, më thënë, i deri që ne që në momentin nëse themi që zemër e kam pasër, por që nuk ka rëndësi për vepra, i betë jemi smur se nuk e shije, nuk e të hidhur vepra. Po, nga se këtu ne, thash, kemi fillimisht hadith të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, që flasë për këtë, këtë të mjaftushme. Dhe pastaj kemi gjeneratat të tëra të muslimanëve që dëshmojnë se ata kanë shijuar këtë ëmbëlsi, ata e kanë dhirë këtë. Ne kemi nga ata dhe nga kua ashabët pejgamberit sa për shembull. Sallallahu. Ai ndin erdhën në xhenet duke ne ende në tokë duke qenë, nuk e din kupton ti këtë si ka ndodhur kjo punë. Apo sigurisht e kanë me Anas ibn Nadr në luftën e Uhudit. Profeti thotë, unë ndëgjoj erdhën në Uhudit, unë ndëgjoj erdhën në xhenet, unë pendi, unë jam duke ndirë. Sikur ti ndëgjon aromën për shembull e këndshme ndonjë parfumi, ai e ka ndirë të xhenetit. Gjasë në këtë përjetim reale. Po, përjetim e ka shijuar ëmbëlsinë e veprës. Dhe ai ka mundsuar ta ndinë këtë aromë. Por kur je i smut nuk din, po kur i ki hundë të mbyllura për shembull, mund të jetë parfumi më i shtrajt në botë, po megjithatë ti nuk bën përshtypje, gjasë nuk e ndinë edhe ti fare. Nuk mund absolutisht ose njëri kur është për shembull i shordër, mund të jetë këndimi dhe rrëtimi i mrekullueshëm i bukur. Po ti si bën përshtypje? Ka sa nuk e ndëgjon. Nuk ndëgjon ai. Ose pamje, mund të jetë pamje shumë e bukur. Ma gjepse. Por ai nuk sheh. Si e pretendon ai ta për shembull kënaqësinë të pamjes? Nuk mund komo si më pretu. Edhe zemra e ka shytë vetë, zemra e ka veshët e saj, edhe zemra e ka gjuhën e saj që do të shijon me të, ndëgjon me të, shemë gjithajnë këtu. Edhe aspekti i brendshëm, sikur se jashtëm që i ka syt, i ka vesh, edhe i brendshëm i ka kështu njëjtë. Por ai funksionon mirë pak më ndryshe nga ai që funksionon jashtëm. Apo, prandaj për të funksionuar syni si duhet për të parë, ka disa rregulla. Për shembull, jo dreqimi, jo drita, ka disa rregulla caktuar. Do të thotë për të funksionuar syni si duhet. Për të funksionuar veri si duhet, gjithashtu ka rregulla caktuar. Jashtme. Gjithashtu e mbrëmshmja, i ka rregulla caktuar për të funksionuar, do të thotë ç'i duhet. Mirë, po rregulli kryesor është që zemra të jetë e pastër. Zemra të jetë e pastër. Edhe kjo pasërti e zemrës nuk ndërtohet në deklarata boshe, por ndërtohet në pritje praktike, i themi, mirë, nëse thua se ke zemrën e pastër. Apo po shijoje namazin si çfarë shije ka dhe na thuaj. Na trego. Na trego. Ai më zingrit më fal, nuk ka shkë zemrën e pastër, të pamundshme. Nga se si ka mundsi për shembull në atakimin në një ambësir dhe një njëri për shembull ka probleme të shijuarit.
dhe kemi bërë interim të caktuar gjunë e ti, dhe ta është duna me e provu, a është shëru. A dhe një më shëru mirëm, e të mina i dhe të provojmë. Ja, ku është apë. Në kështë e mundshme të gjithë të shëndoshit e vlerësojnë si jam bërët e hidhë që nga. A i mund të të jam shëru. Mirë pa, do tjetë kjo deklarat e ti e mjaftushme për t'i bindë të nësë është shëru? Absolutisht jo. Është smundaj. Pra ne për atë sa kemi, Allah na falë, smundje në zamërën tonë, për atë që këto smundje do t'na privojnë nga të shijuarit e ëmbëlsirës e adhurimeve që thash e ka vërtetuar i dërguar i sasëm se kanë shija dhe e kanë vërtetuar ata që e kanë shijuar se ne e shijuam këtë shije. Me dëshmin e tyre. Dhe pastaj, ata e kanë transmituar në forma të ndryshme se si e kanë përjetuar dhe ndirë këtë shije të ëmbël të këtyre adhurimeve. A të fundi më konkret ke këtë lloj përjetime, sot? Më thënë ke lloj të këne përjetimeve, këtyre kënaqësive që kanë ndjerë. Mendoj që do jemi të etur të gjithë për të ditur çash si përjetohet, çë lloj, kur përjetohet kjo, kur përjetohet kjo. Po unë mendoj që ndoshta gjatë emisioneve tjera ku do të kemi mundësi që më tepër xherojmë këtë temë, do të flasim edhe për përjetimet më konkrete. Konkrete. Si për shembull, si përjetohet besimi në Allahun Azza wa Jalla, si përjetohet namazi me përjetimet dhe me ato shihet që duhet ne të përjetojmë ndihmë në bazë asaj që na ka përmendur dërguari sallallahu alajhi wasallam, ata që e kanë shijuar këtë mbështetje. Por duhet të mësojmë në përgjithësi, njërin përgjithësi do të thotë sillet me tri knacive. Knacia që mund të jemi knacia trupore, apo knacia do të thotë shpirtërore dhe knacia e trilluar. Nëse nuk ka knaci, po aty duket se do ku knaç. Ëh. Nëse nuk ka të bëjë as me knaci trupit, as nuk ka të bëjë me knaci shpirtërore. Trilluar knacish. Këto janë trilluar knacish. Dhe njerëzit do të thotë bashk do të thotë bashkëndijen, po them kështu kurtimisht, me krijesat e tjera të para. Po, knacia trupore. Është njëjtë këtë gjithë, kuptohet me atë gjithë, domethënë. Normalisht ndoshta me pritime ndryshme, po më gjithashtu është knaci. Knacin njeriu a knaqet, për shembull, kur të arrin tek ushqimi dhe është duke fikur urinën dhe etin e tij. Po, knaqet. Ashtu knaqet edhe ndonjë nga kafshët. Gëzohet për atë knaci. Apo, pandaj edhe ne po, ne kemi po për shembull që momentin kur ti e merr ndonjë cup mishi apo edhe i afrosh qenit si kërcen, si loz, si apo nga gëzimi që është për vjen ushqimi. Është asaj po për të kënaqësi. Është asaj po kënaqet. Na ai formën e tij normalisht e shpreh, po megjithatë është një kënaqësi. A dhe kënaqësi në rrafshit parë ne e ndajmë edhe me pjesën e mbetur të krijesave. Dhe kjo nuk është një privilegj që duhet të ndihemi të nderuar apo pse ne e ndijmë këtë kënaqësi këtu. Ngase nuk është diçka që ne e kemi ti nuk e ka. Andaj unë them vazhdimisht, diçka që ka mund ta kenë të tjerë, nuk duhet t'i gëzojmë në asaj. Nga se ke mund të arrish atë çfarë do që të jesh. Knacin, për shembull, me ushqim, me pije, ke mund të arrish edhe po të mos ishe njëri. Këta nuk është privilegj i madh. Nuk është kënderi i madh, duhet t'i gëzojmë shumë apo dhe të mundojmë shumë para, dhe të mendojmë se kemi arrit shumë kur ne përtojm knacin me diçka që përjeton edhe dikush tjetër. E vjen më tart kesh nga vetë hoxh nëse qëllimi jot gjithmonë është vetëm trupori atëra. Po padyshim. Pa dyshim se me këtë nuk e arrit diçka. Edhe me çështën e sigurimit të vendbanimit apo. Po, dallon vendbanimi i njerëzve nga kafshët. Mirë po. Sigurimi i tij a shkakton kënaqësi të dypalt? Po, pa dyshim. Prandaj nuk ka diçka që ke arrit shumë atë. Ajo që është e dytë e trilluar aty, apo këtu bën pjesë njerëzit apo. Më tepër. Për shembull, pirë alkoolit, drogës, dëfrimet. Dëfrimet e çfrenuara. A mendon se kjo është knaci? Mirë po, dëmtim shëndetit apo në aspektin material, edhe mos flasim për dëmtim shpirtëror sa bën. Andaj nuk është knaci në esencë, por është knaci nga se vije pas një dehje. E kur njeriu të dehet, pastaj nuk dëmton dhe ndon mes knacisë dhe dhimbjes apo. Kur ti kalon dehja, atëherë të knacia është ndrohet në dhimbje. Sikurse është rasti më shumë nga mëkatet që njeriu bën. Sa njerëz për shembull apo në afekt në moment ka qenë ndehje edhe ka bën një akt caktum, për shembull, ose të pamoralshëm ose kriminal, dhe pasi ka kaluar dehja, janë ul tensionet, është ftof, e ka pasur çfarë bëna. Pse bura kët kurorë, çfarë? E tëra e knaci momentale është shndruar në dhimbje me kozgjatje të madhe. Prandaj, këtu për shembull gjejmë se njeriu është më i theksuar se sokofsha.
Këtu është më keq. Më i keq të bëhet. Atë ku gari gradën. Po, më i ul. Më dul. Kush këtu dy lik? Atë këtu dy lik naçis. O ngrat me të, me kafshë. Ose është më i ul. Po. Duke nesër. Mbetet knaçia lloj tretë, e cila e bën njeriu të tetë i privilegjuar i dalluar nga të tjerë. Dhe këtu duhet një të fokusohemi. Knaçia shpirtërore. Ato që e pritet njeriu, sikur thotë Ibn Taymi rahimullah, knaçi që arrit pas realizimit të ndonjë qëllimi të caktuar, pas realizimit të një roli, të një vlere të arritur, apo e ka bën një punë të mirë, për shembull, respekt prindërve. E ke ndihmuar të varfrit, dhe pas sot ka kapluar një knaçi që patëm se u bën një punë të mirë. Kjo do të ndihmë të tjerëve. Qase këtë nuk e kanë të tjerët. Ata nuk e kanë kët. Prandaj fakti që unë fal namazin, në që të namazin di një knaçi të posaçme, se po më dha mundësia, se mua më dha mundësia ta adhuroj Allahun, ta zbatoj një urën të Allahut, apo të jem një rab i ndërgjegjshëm dhe i nënshuar ndaj Zotit tim. Kjo është knaçi. Po sa ta përfundoj kët, ndihem rahat se e përfundoj një obligim. Alhamdulillah, u shkarkova nga një përgjegjësi, po shpresoj të shpëlimin e caktuar. Kjo knaçi është ajo që duhet njëri ta kërkon. Dhe kjo është knaçi që Ibn Taymi ka quajtur xhenetu dunja. Xheneti i kësaj bote. Kjo, kush futet në këtë korridor, të këti gjeneti, këj korridor, sigurisht, të qënë ke, të gjeneti asa e hrit, po. Mi po, aj që nuk është futur në këtë korridor, dhe të nëtën të shkën gjenet, me knacit e tjera, për mes kërdu e tjera i themi se do të gjesh në fund të fundit, dherën e mbyllur. Nuk shkohet në gjenet me ato knacit fëtrupuar vetëm, dhe me ato të triluar, ato nuk shkohet atje. Ma ato shkohet dherën e varë vetëm. Dhe në varë arrinë me këto dy knaci. Po sa të përfundosh atje, përfundojnë knacit dhe e shash ku kjo përfunduar. Nërsa knacia reale është njeriu të jetë rabi Allahut Azhujal. Dhe gjithë këtë knaci, thash, ta garanton, ta siguron, vepra mirë. Pra ne duhet ta kërkojmë këtë knaci. Jo të mjaftohemi vetëm me kryerjen e një obligimi. Jo, por ta kërkojmë se këtu fshihet në këtë pako të këtij adhurimi, fshihet një dhuratë. Një dhurat e një pritimi të këndshëm, një dhurat e një knatësie të posaqme që duhet të ndimni, një dhurat e një ndikimi të caktuar që duhet të ndodhë një të ndime, një gjurë me caktuar që duhet të mbetë një të ndime, pozitive. Gjitha këtu duhet të i kërkujmë në gjithë pako të adhurime që ne i bëjmë për Allah në Gjellewara. Qoftë në ato të namazit, të përmenjë së Allah në Gjellewara, lezimit të kërën, ku do qoftë? Të gjitha këtu, pa për ashtim, ka nga një dhurat e fshehur që duhet të agjim. Me, normalisht, me forma dhe mallësi të ndryshme, varësisht nga adhurimi, varësisht nga pritimi jon, nga gjendja jon e kështu me radhë, por ekziston. Dasë na ka garantuar edhe Allahu që lëvra dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, por edhe ata që e kanë pritur praktikisht kanë qenë dëshmitar të kësaj që po flasin për të. E bëjësh me këto në këto ndarje të kënaqësive, më thën trupore të trilluar, përgjigjen e këtyre dy të parave ndoshta e kemi marrë nga gjithë njerëzit. Çdo kush e ka përjetuar një gjë të tillë në fund fare asë vendon certifikatën. Bile se këto dy kanë parë eksperimente të ndryshme nga filozofë të ndryshëm. Kam bërë eksperiment me këta lloj njerëzish. Po nuk kanë ndonjë të bëjnë dot eksperimentin me atë të kënaqësisë tretë. Edhe nuk gjen dot nga filozofë të ndryshëm, perëndimor që nuk kanë të besimit, të analizojnë njerëz të kënaqësisë të tretë, lloj shpirtëror. Ata nuk kanë pas mundësi ndoshta gjen këta njerëz. Jo, nuk kanë pas mundësi ata ti ndoshta ta zbërthejnë në rregull, ta zbërthejnë, do të thotë në bazë të rreshtave të shkruar, këtë nasi nga se nuk e kam përjetuar. Po, një eksperiment e njerëzit që kanë bërë këto njerëz që vetëm duke nisë të para kanë pasur. Po, ndoshta. Po, mirë, po historikisht njerëz kanë pasur rastin të takuar me njerëz të kësaj natyre. Mm-hmm. Për shembull, sikur se kemi kur Ebu Sufjani takohet me Herakliun në ditën që transmeton Buhariu në Sahihun e tij, apo se disa është takuar Ebu Sufjani me Herakliun dhe Herakliu mbreti i Romakëve, ia bën disa pyetje Herakliut duke pasur parasysh Herakliu bën disa pyetje Ebu Sufjanit, duke pasur parasysh se Ebu Sufjani vjen nga një vend që është tashmë i shquar se aty ka dalë pejgamber. Dhe ia bën një pyetje thotë ata që shkojnë tek Muhamedi sallallahu alajhi wasallam. Këta a ndon ndonjëherë që të kthehen përsëri dhe të bashkangjiten juve? Sa ti kurs ka ndodhur? Atëherë kjo është përfundimi i Herakliut. Pse ai s'e ka pretuar kët? Por e kanë dëgjuar për këtë si rregull. A ka ditë si rregull? Po, kanë kjo është çështja e besimit. Kur ajo të prek, kur ajo të prek shqisat e zemrës. Po sa të shijen besimin, nuk kam të talen. Andaj dhe i dërguar i sotën, vloj ndërruar, kë shumë rëndësi. Në marvesh në Hudejbjes, shumë lirë shumë bën marvesh, sepse tjertë sa ope përshem janë ciklat, si kur sa mere. Njënga pikat e marvesh ka qenë që në qosë njënga
Mekasit, vije si musliman në Medina, obligohet i dërguari ta kthenë në Mekë. Gjë e cila nuk ndodh në kundërtën, nëse një medinili shkon në Mekë, Mekasit nuk obligohen me kthy. E kanë shkuar pejgamberin pa frikë. Ne thjesht treguim mirë. E ka ditë rregull se nga Medina nuk vjen askush atje. Nëse për Mekasit ne i bëjmë zgjidhje. Lëshëm. Ky ka qenë sekret. Lëshëm në shumë pse unë e di. Ai që ka shijuar ëmbëlsinë e imanit, s'ka më zi më këtu. E absolutisht, absolutisht. Andaj sot ne shohim me gjithë zbehen e gjendjes e muslimanëve, apo fetare, me gjithë dobësimin e praktikës. Po ka mbet një bazë. Megjithatë e kanë një pritim të imanit ko pas ko nga ndërë. Kthehet e kujton. Me gjithë tash zbehen që ka dobësinë që ka, megjithatë shohim se të tjerët me të madhe konvertohen në musliman, për shumë musliman nuk gjem që konvertohen të këtjet. Rase shumë të ralla, dhe në qëfë se hullumtojnë për të rase shumë se ata kur s'kan qenë islas musliman. Kjo është rëndësishme. Ata s'kan qenë kur as musliman. Nëse të këtjet gjem se për shambull konvertohen priftin, së në thush se s'kan qenë kur katolik ose ortodoks, së në thush, se ka qenë koka e tyre. Ose njerës që kanë qenë fetarës, ose mëralë, gjem që konvertohen. Dhe për vojët e tyre, e ka një mërus për bashkët. E kërkuan të vërtetën dhe ja këtu e gjetëm. Nërsa ata që mundohen të nejë përndojnë se konvertohen nga musliman dhe të tjerë, nuk kanë të pasur këtë udhëtim të kërkimit të vërtetës, nga se se kanë bërë fare në esenës, asë kanë qenë musliman. Andaj përfundua të thëmë që e kanë pyjtë të nëmësirin, ka thonë, ka u mund, me shë u fënë këta u. Ka një disë grupë njerëzve, kanë qenë duke ecë, po unalen. Unalen, pse unalen nga ecë e ka lojë e leura? Qëfar të nëmësirin? Tha, le wasalu mën këta u. Apo, të këshën arrit, nuk këshën më ndonë. Ku më arrit? Me përretu këtë shi, këtë knaci. Ti ta është për shambull. Në që se ty dikush do me të afrundi një knaci caktume fizike, trupuare, materiale. Për balë që ta braktisht namazën i këndisë, ose ta këshamet. Do e bësh? Kur? Kur nuk do e bëjmë këtë? Kur? Për shka këse do mëmë, është përretu njerë, nuk lijet e më kur. Për ne, kjo është a që ne duhet të kërkojmë dhe duhet të përretujmë. Përmes veprave të mira që falem për to në fillim. E vërtet është domun cilën nëse do më lejoje më thën dëmin e madh që ka pas largimi nga feja për popullin shqiptar më thën të Shqipërisë. Sot gjem vërtet që kthehen në krishterë më thën, por ata vërtet nuk kanë qenë musliman. Ashtu. Se për ty është zhdukur dhe është vështirë të gjesh një të Kosovës apo të Maqedonisë që kanë pas feja të kohë, kaq është në perëndim kur nuk kthehet. Kur thot që nuk hajmë dherë. Ashtu. Ë, nuk jam musliman. Ashtu. Dhe këtë ndryshë ndodhë me neve. Një hoqë në pjesën e fundit përfunduan pjesën e parë të emisionit tonë thënë rëndësin e vërpëve të mira, duke dhe në shansë flasim për në orë të tjera, inshallah, për më thellë, për të eksperimentuar, për të analizuar atë shien e tretë të lojës shpirtërar. Allah shumë lefet mira. Amin e të lojët. Të nderuar vëllezër, kemi ardhur në fundin e emisionit të parë rëndësia e veprave të mira, duke shpresuar që kemi hedhur dritë sado pak me rëndësinë që ka vepra. A do mjafton të një zemër e pastër siç pretendojnë pa veprë të mirë? Tham që jo. Cila do të jetë shija e vërtetë e besimit? A shija e kënaqësisë shpirtërore do të ndjekim në emisionet e tjera me lejen e Zotit. Deri në emisionin e ardhshëm, qofshin në amanetin e Zotit. Selamun alejkum ورحمه الله وبركاته.